Imgjes, jazim. Ku po shko me gajzitim? Deri në Rinas, me taksi. Pres vajzën të më vi. Do të kënaqesh, vëlla. Merë një makinë me qira. Drejt, qop, drejt. E di që nuk e ka keq. Taksi. Taksi. Halli juaj zgjidhet lehtë dhe shpejt tek firma Ymeri me qendër në Vlorë dhe Fier. Firma Ymeri jep makina dhe motorra me qira duke shërbyer në të gjithë territorin e Shqipërisë dhe jashtë saj me makina të reja dhe të sigurta. Në raste defektesh, ta sjell makinën në destinacion. Firma Ymeri 24 orë në shërbimin tuaj. Na kontaktoni pranë zyrave tona ose në numrat e telefonit.